Si ndihesh një herë pikë së pari që po bën kështu 100 ndeshje të luajtura me Vllaznin? Realisht ndihem krenar, sigurisht. Luaj për Vllaznin, për qytetin tim, për ekipin që më ka dhënë shumë gjatë karrierës. Sigurisht që do të jetë një 100 ndeshje me shkputje, pasi kam luajtur në fillimet e mia dhe tash ndoshta diku vi më i pjekur. Por gjithmonë kënaqësi të luaj për Vllaznin dhe sa herë mbaj fanellën e Vllaznis veshur, shpresoj shumë që të luaj sa më shumë me këtë fanellë dhe ta ndihmoj sa më shumë. Bekim, një ndeshje kjo me Bylisin paksa e stërmunduar, le të themi kështu. Dhe pse morët 3 pikët, si ishte kjo ndeshje në fushë? Jo, realisht normalisht mund të them që ndeshje të tilla janë cikleshme, pasi ishte një ndeshje që opsioni vetëm për ne sot ishte fitoria dhe që në fillim ndoshta hyn më atë presionin për të arritur rezultatin. Mund të them një pjesë e parë deri diku e menaxhuam mirë, krijuam rastet tona, nuk rrezikuam asnjëherë nga Bylisi. Mm-hmm. Pastaj pjesën e dytë arritëm shënojmë, kishte momente që ndoshta një penalti mund ta na rrezikonte pak dhe vijimin e ndeshjes, por që mund të themë menaxhu mirë dhe morëm atë që kërkuan, fitoren. E qartë, fitoria e tretë rallazi kjo për Vllaznin, si ndihesh që e keni nisur me hapa të mirë, le të themi kështu, krahasuar me kampionatin vjet? Sigurisht shumë e rëndësishme, mund të them fillim i marrë siç i thon gjysa punës, por realisht po marrim neshit 1-1. Kena bë mirë, tre fitore t'japin një lloj edhe firmarit, mund të them, pasi duke pa dhe kundërshtarët, sot jemi dhe në vend parë me mbylljen e dy ndeshjeve që luajtën. Shpresoj një vend parë që do ta mbajmë gjatë këtë sezon dhe mendoj që gjithë fokusi do jetë si gjithmonë te ndeshja rradhës, ti marrim 1-1. Ajo ka më rëndësi për ne. Për zotin, them detën Shkodër, ne jena goxha euforik. Po, sa që shumë thonë. E kena kërku... Ojta ka ndamë me në këtë vit. E kena kërku prej vitesh këtë vitin tonë, por që realisht du t'jena me kanë tokë. Vjetë jo frutë, vjetë jo frutë, jo frutë shumë vjetë. Them detën, ishim goxha afer dhe vjetë, në është ta një në Final Four një barazim e Gnatin, një vend i dyti humbur në neshet e fundit, na penalizoj goxha, por që... Sigurisht është rrugë gjatë për shku deri aty dhe mendoj që kena shumë punë për të bërë. Ndoshta një nga kupat mund ta çoni këtë vit. Shpresojmë. E fotografisë e di, po e mendoj tash. Bekim, fotografisë po e mendoj, mungon vetëm një S, ishin 2 S, 1 B. Çfarë llogaritë është bën Albani? Po pas fali, edhe ai ka qenë bombër kësaj skuadre. Ti ishin të ta tre jeni, tamam, jeni sulmues rrace quheni. Kështu që më vjen mirë edhe. Jam rrit në atë në pjesën që unë kam pa, domethënë si tifoz të dy, pastaj të dy ne ndoshta ndushin më shumë në ekipin kombëtar. Pastaj kam pas fatin dhe të luaj me të dy dhe të përfitoj nga eksperjenca dhe nga cilësitë e tyre.